Kolonja, krajina e njohur për bujqësinë dhe blegtorinë, vitet e fundit po kthehet edhe në destinacion turistik. Për të promovuar vlerat e prodhimeve tradicionale të zonës, Bashkia Kolonjë ka organizuar një panajer. Sofika Bilbilushi është e njohur për prodhimet e shilimave, si xhadeve, të cilat si pasaj kërkojnë jo vetëm nga vendasit, por edhe të huajt. A çorape? A kërkojnë? Në përgjithësi pa. Tani tokët e fundit kanë një çik dhe pak si na pandemia, po kërkojnë, na të huajt po. Shumë kërkojnë kështu rrugica. Gentiana Hamzaj është nga fshati Milec, por vitet e fundit është vendosur bashkë me familje në qytetin e Arsekës. Në pamundësi për të gjetur një vend pune, ajo merret me prodhimin e zahireve, si një mundësi e mirë për të fituar të ardhura përmes shitjes së produkteve. Në panajir kemi ndjer tërham të ëmbël, tërham të thartë, petka, mull të egra, çaj, edhe speca gogozhda. Kemi kërkesa dhe më përpara se të dilnim këtu i kemi kërkesa tona. Tirana, Durrësin i kam klientët e mi. Tërhanan kërkojnë më shumë, edhe gjërat e thata, mollë të egra, zinxhifen e egër, çajin, këto i kërkojnë shumë. Bulmeti i Kolonjës është shumë i kërkuar në tregun vendas. Kjo sipas përpunuesit të qumshtit Lumturi Fiqo. Vjen për shkak të klimës së kësaj krahine, por në veçanti përkullotet me vlerat e larta ushqyese. Ne përpunojmë qumshin e patjetër timta, përsi patjetër timta, dele së rëvis, sepse ajo është me avancuar në zonën tonë, është me favorizuar. Djathën e bardhë, e skavallin, se për me prodhët kudo, ka kudo, por në nivelin me 1200 metra larësi, përkullotin patjetër Kolonjës, klima që është në Kolonjë favorizon gjithë një që të dalin qumë është bio, edhe dalin bulmetra sa më të shishën të dalin. Edhe kulota e bëktive në efekt janë naturale. Kolonja është e njohur edhe për bletritësit, të cilët konkurojnë me tregun vendas. Ka marru të përfajsoj me mjaltin. Në zonën e Gërmenjit, midis Ersek dhe Leskovikut. Mjaltin krajnë e Kolonjës për mendimin tim. Unë jam dhe kryetari shoqatë për Ersek Leskoviku dhe kam qarkulluar në për rrethet e Shqipërisë, është nga mjaltët më të mirë. Sepse zona, do më thënë që nuk betë fjalë për ndotje, për asë një gjetë, nuk ka njërës njërë atë parë, dhe përse të tasim tjetër për sa janë, nuk ka kimikate, e zonë e pasës, është dhe një loj luleje, një sherebel e egr, e gustatorit, që është mjaltë shumë cilësorë. Për drejtuesit e pushtetit lokal, panajire të tjela ju shërbejnë banorve të Kolonjës për të kontaktuar me personat të tjerë të interesuar për prodhime tradicionale të zonës.